Shëndetje, jemi studentë të Universitetit Ismail Qemali Vlorë. Ndodhemi në qendrën studentore të qytetit të Vlorës. Këtu përpara disa ditësh kryeministri inauguroi fasadën e këtij objekti, i cili është konvikti i gocave. Ndërkohë që në krahun tjetër ndodhet konvikti i çunave, është i mbuluar nga një shtresë asbesti ku jetojnë dietra student, të cilëve u rrezikohet jeta dhe shëndeti nga një material i cili ka një material i rrezikshëm siç është asbesti, i cili prej 40 vitesh është vërtetuar që shkakton kancer. Shtrohet pyetja zotit kryeministër, a ka vlerë jeta jon apo është më e rëndësishme propaganda e fasadave?